Deri më datën 16 shtator në shkollën e mesme profesionale Erben Broci në Shkodër janë regjistruar 110 nxënës në vitin e parë. Ky numër vlerësohet si mjaft domethënës për rritjen e interesit ndaj arsimit profesional nga drejtuesit e kësaj shkolle, pasi faza fillestare e regjistrimeve vijon me 30 shtator. Jemi dikun tek 85-90% të kotës e cila është e përcaktuar nga AKP-ja si objektiv, ku drejtimet si shërbim mjetet e transportit dhe elektrike kanë plotsu kotën e tyre për hapjen e shërbim mjetet e transportit 2 klasa, ndërsa elektrike 1 klasë. Si vjet termohidraulika ka pas një kërkesë të madhe në fillim, por u stopu me numrin 22 aty ku është. A hap mekanika, tiku a hap dhe jemi në 6 klasat paralele si për çdo vjet. Në krahasim me vitin e kaluar, klasat kanë pas 1000 popullim, kanë qenë deri në 30 nxënës, që është numri maksimal që mund pranohet një klasë në arsimin profesional. Laça e thekson se gjatë gjithë vitit ekziston mundësia për regjistrim, pasi mund të ketë nxënës që për arsye të ndryshme e kanë nisur vitin shkollor në shkolla të tjera, por më pas vendosen të transferohen pranë kësaj shkolle. Ka null që për çdo ditë ne kemi interesime dhe regjistrime të reja. Shkolla është e hapur që gjatë gjithë vitit, aty ku klasat janë të paplotësuara me numrin maksimal 29, ne pranojmë çdo lloj nxënësi që është paraqitur në shkollë. Normalisht nuk kemi kthyer asnjëherë, vetëm se shohim përputhjen midis ecërisë së nxënësit të shkollës. Sa i përket degëve të ofruara, Laça i bën me dije se vetëm dega ndërtimit është mbyllur disa vite më parë çuditërisht, megjithse ka kërkesa për specialist në këtë fushë, por deri tani nuk ka patur kërkesa nga komuniteti për rihapjen e saj. Megjithse ne kemi bërë thirrje banorëve të Shkodrës së të rajonit, dega ndërtimit është një degë etike për në marrë tona për industrinë tonë, bile nxënësit në ndërtim marrin një kontribut financiar prej 7.000 lekë shtreja për nxënës, por interesimi me gjithë promovimin, publicitetin dhe artificat që jep AKP-ja dhe shteti shqiptar nuk ka interesim. Shkolla mesme profesionale 4 vjeçare Erben Broci në Shkodër ofron 4 degë të programuara mekanik, mjetet transporti, elektroteknik dhe termohidraulik me mbi 430 nxënës të regjistruar. Nxënësit që diplomohen në këtë shkollë nuk e kanë të vështirë të punësohen, pasi tregu i punës ka shumë nevojë për profesionistë të kualifikuar në këtë fusha. Këtë vit pranë kësaj shkolle u diplomuan 91 nxënës.